Paraditën e sotme, kryetari i Selisë Blu të qytetit bregdetar Durrës Xhaferaj I, në një dalje për media deklaroi se i vetmi mekanizëm që lëviz gjërat në Bashkinë e Durrësit është korrupsioni. Ai u referua punimeve që po kryhen aktualisht në rrugën e Gnatia. Rikualifikimi i saj sipas kryet demokratit Dursak nuk po bëhet as në mënyrën dhe as në kohën e dur, pasi jemi në kulmin e sezonit turistik. Edhe punimet që po bëhen në këtë rrugë janë një evidencë më shumë që tregon që i vetmi mekanizëm, i vetmi instrument që i lëviz gjërat në Bashkinë e Durrësit është korrupsioni. Dhe pse? Kjo rrugë që ju shikoni punimet është një rrugë që po bëhet pa studim, është një rrugë që po bëhet jo në konsultim me qytetarët, është një rrugë që nuk po bëhet në mënyrën e durr dhe është një rrugë që nuk po bëhet në kohën e durr. Themi pa studim, sepse nga të gjitha dhënat që ka Partia Demokratike, fluksi i lëvizjes makinave në këtë rrugë është shumë më i madh se fluksi i lëvizjes qytetarëve. Ndërkohë ne shohim që rruga në segmentin ku lëvizin makinat zvoglohet dhe segmenti ku lëvizin qytetarët ngushtohet. Themi se rruga bëhet pa konsultim, se rruga nuk bëhet për të shërbyer zyrtarëve të bashkisë. Rruga bëhet për të shërbyer qytetarëve. Kjo është një rrugë që ka shumë biznese, është një aks kryesor i qytetit dhe askush nuk e dinte. Nuk ishte konsultuar paraprakisht nga gjithë banorët e zonës për ndërhyrjen që u bën në këtë rrugë. Nuk bëhet në mënyrën e durr, pse nuk bëhet në mënyrën e durr? Sikurse e shikoni, punohet në dy anët e rrugës njëkohësisht dhe është kthyer në stres për qytetarët, është kthyer në burim aksidentesh. Nuk bëhet në kohën e durr sepse jemi në pikun e sezonit turistik. Jemi në fund korrikut. Durrësi është një qytet i goditur rënd nga tërmeti që shkaktoi shumë probleme, i goditur rënd nga pandemia që shkaktoi shumë probleme dhe bashkia dhe qeveria në vend që t'i lehtësojnë problemet, i bashkohen pandemisë, i bashkohen tërmetit dhe shtojnë problemet qytetarëve. Janë me 10-ra me qindra familje dursake që në sezonin turistik, një sezon turistik jo normal, sepse bazohet kryesisht nga turizmi i brendshëm, mendojnë që nëse këtë sezon turistik të rregullonin buxhetin e familjeve tyre. Dhe bashkia ndërhyn në kulmin e sezonit në këtë aks kryesor. Ky është një nga akset kryesore të qytetit që na lidh me shëritore në Taulantia dhe nuk bën gjën e durr dhe nuk e bën kohën e durr. Shifrat janë konkrete dhe diktojnë korrupsionin për çdo gjë. Në vizoj zoti Xhaferaj, duke u shprehur se një ditë më parë është firmosur denoncimi referuar abuzimeve të konstatuara në rrugën e plazhit që duhet të ketë mbërritur pranë SPAK. Për këtë segment rrugor janë shpenzuar 16 milionë euro. Shifrat jo vetëm e korrupsionin me këtë rrugë, por shifrat janë konkrete për çdo gjë. Muaj më parë ne denoncuam ndërhyrjen që u bë te shëritoria Taulantia në kushtet kryesore në konflikt me problemet mjedisore. Dje unë firmosa dhe sot do të ketë mërritur pranë SPAK-ut denoncimin që ne bëm për rrugën e plazhit. Kujtoj se në rrugën e plazhit në vitin 2004 u argjuan 10 milion euro dhe nga viti 2005 deri tani janë argjuar dhe 6 milion euro të tjera. As kërkush nuk e di pse u ndërhy, si u ndërhy. Korrupsionin Durrës në çdo segment rrugor që ju shkeni në Durrës do shikoni që është ndërhyrë nga 3-4 herë në brenda 10 viteve. Tek rruga përpara hotelarëve, në këtë rrugë këtu, në rrugën e plazhit, rruga Aleksandër Goga. Është një grup që ndjek hapasapi mënyrën se si zbatohen punimet në segmentet rrugore në qytet, sa kreu i Partisë Demokratike Durrës, duke siguruar që edhe për rastin konkret do t'i drejtohen organeve ligj zbatuese. Është një grup që punon për denoncime. U denoncua shëritoria Taulantia, u denoncua rruga plazhit, do denoncohet Aleksandër Goga e kështu do vazhdojmë me radhë.